8 de 10 years. Unë me Alia që është drejnë dhe sërkë në të bëjnë një video me pupteshka. Kush ja pupteshkat më shpeta i ka fitë, kush nuk i ha më shpeta i ka të humbe dhe kush hupa i ka të është la këftirës. Fillojmë, 1, 2, 3. Shumë shpeta. Me dërzu lojën për shplati i kaftira. Shumë shpeta. Vesëm viti shpeta, hisma. Allah'a emanet olun. Oh. Unë nuk do dërzonë, nëse nuk kanë më të tisha dërzonë. Dërzonë, loqka. Nuk sëmë dërzonë. Oh, my goodness, and how? Shun kum ha. Oh, the strong. And the door, yo. The door. It's the door. It's the door. Look on the social, the door. Thank you.
Mit der Sonne und der Tiki. Fucking. Subscribe, deixe meu vídeo nas.